Përshëndetje nxënës të dashur, shpresoj që jeni mirë. Sot për ju kam përgatitur një njësi mësimore në një rrjedhë natyra për klasën e 4. Hapni librat faqe 66. Njësia mësimore mban titullin Qeliza është pjesë themelore e organizmit. Rezultatet e pritura për njësinë mësimore janë, përshkruan me fjalë ndërtimin e qelizës, tregon pjesët e gjalla dhe jo të gjalla të qelizës, dalon gjajshmërit dhe dalimet mes qelizës bimore dhe qelizës shtazore. Fjalët kyçe të njësis janë, qeliza, membrana qelizore, muri qelizor, citoplazma, bërthoma, kloroplasti, vakuola. Të gjitha organizmat e gjallë, bimët, shtazët dhe njeriu janë të ndërtuar nga qeliza. Qeliza në të shumtën e rasteve janë me madhësi të vogla dhe nuk mund të shihen vetëm me anë të mikroskopit. Qeliza është pjesë ndërtuese e organizmit dhe në të kryhen shumë procese jetësore. Pra mos të harrojmë, të gjitha organizmat e gjallë, pra siç janë bimët, shtazët dhe njeriu, janë të ndërtuar nga qeliza. Gjatë drojtimit me kujdes të preparateve qelizore, mund të shohim ndërtimin themelor të saj. Çdo qeliz është e përbër nga pjesët e gjalla që janë membrana, citoplazma, bërthoma dhe kloroplasti, dhe nga pjesët jo të gjalla që janë muri qelizor dhe vakuola. Do shohim edhe ndërtimin e qelizës dhe pjesët kryesore të saj. Pra si që shini, kjo është ndërtimi i qelizës, këto janë 6 pjesë kryesore të saj, po fillojmë nga e para, është kloroplasti, vakuola, muri qelizor, membrana qelizore shini, bërthoma dhe citoplazma. Pra, kjo është ndërtimi i qelizës dhe janë 6 pjesë kryesore të saj. Gjajshmëri dhe dalimet mes qelizës bimore dhe shtazore. Si që shini foto e parë janë qelizat bimore dhe qeliza shtazore. Çka do vrejmë këtu? Pra si që shini në foto, i kanë gjajshmëri dhe dalimet. Cilat janë gjajshmërit? Mes qelizës bimore dhe qelizës shtazore, shohim që të dyja kanë membranën qelizore, pra, që të dyja. Çfar kanë tjetër? Kanë edhe citoplazmën, po ashtu dhe bërthamën dhe vakuolën. Çfarë kanë dallim mes tyre? Si që shini, qeliza bimore ka kloroplastin dhe murin qelizor, ndërsa qeliza shtazore nuk i ka. Pra, kjo është dallimi mes tyre. Pra, qelizat kanë format të lloj-llojshme dhe madhësi të ndryshme, tek organizmat të ndryshme, numri i tyre kryesisht varet nga madhësia e organizmit. Qeliza shtazore dhe të njeriut, përveç në gjajshmëris me qelizën bimore, kanë edhe dalimet. Për dirisa qelizat bimore kanë murin qelizor dhe kloroplastin, qeliza shtazore pra nuk e kanë, si që pa tek figura e dytë. Do bëjmë disa pyetje, disa përsëritje rreth asaj që mësuam. Çka është qeliza? Hajde më thuani. Pra qeliza është njësia themelore dhe funksionale e çdo organizmit, pra si që cekëm edhe në fillim. Prej çka është e bërbër qeliza? Pra, si që e cekëm edhe të figura e parë, qeliza është i ndërtuar nga 6 pjesë kryesore. Çfarë forme dhe madhësi kanë qelizat? Tham që kanë forma dhe madhësi të ndryshme, varësisht nga madhësia e organizmit. A ka ndallime mes qelizës bimore dhe shtazore? Ka ndallime? Po, pra, ka ndallime, si që patë, pra, tek figura e dytë. Ishin edhe ndallime dhe ju më pas do i shkruani ato. Dhe ty shtëpia. Lexoni tekstin dhe shënoni në fletore fjalët e reja që keni mësuar. Plotësoni fjalët që mungojnë në faqen 67. Plotësoni fletoren e punës në faqen 29.
Nxënës të dashur, faleminderit për vëmendjen.